Xhamia Al-Aqsa që ndodhet në Jerusalem, shpesh ka qenë cak i bastisjeve të kolombe hebre gjatë festave fetare dhe çdoherë ka përfunduar me dhunë nga forcat izraelite kundër palestinezve që kanë tentuar ta mbrojnë atë. Dhe kjo përsëritet çdo vit. Por çfarë bën Jerusalemi në kaq të rëndësishëm? Në fakt, Jerusalemi është vendi i shenjtë për tri fet: hebraizmin, krishterimin dhe islamin. Jerusalemi, i njohur në hebraisht si Jerushalayim dhe në arabisht si Al-Quds, është një nga qytetet më të vjetra në botë. Ai është pushtuar, shkatruar dhe rindërtuar her pas here, dhe çdo shtresë e tokës së tij zbulon një pjesë të ndryshme të së kaluarës. Në thelbin e saj është qyteti i vjetër, një labirint i rrugësave të ngushta dhe arkitektura historike që karakterizon katër këndet e saj: të krishterët, muslimanët, çifutët dhe armenët. Brenda lagjës së krishtere është kisha e varrit të shenjtë, një fokus i rëndësishëm për të krishterët në mbar botën. Ajo është vendosur në një vend që është thelbësor për historinë e Jezusit, vdekjen, kryqëzimin dhe ringjalljen e tij. Kisha udhëhiqet bashkërisht nga përfaqësues të besimeve të ndryshme të krishterëve, kryesisht të patriarkanës ortodokse greke, franciskanët nga kisha katolike romake dhe patriarkana armenisë, por edhe nga etiopianët, koptët dhe kisha ortodokse siriane. Hebrejt kanë murin perëndimor, një mbetje e murit mbajtës të malit mbi cilin tempulli i shenjtë dikur qëndronte. Brenda tempullit ishte e shenjta e shejtorëve, vendi më i shenjtë në judaizëm. Hebrejt besojnë se ky ishte vendi i gurit të themelit nga i cili u krijua bota. Sot muri perëndimor është vendi më i afërt që hebrejt mund t'i luten të shenjtit të shejtorëve. Këndi musliman është më i madhi nga të katërt dhe përmban faltoren e kupolës së shkëmbit dhe xhamin Al-Aqsa, në një rafshnal të njohur për muslimanët si Harem i Sharif ose faltoria bujare. Xhamia Al-Aqsa është vendi i tretë më i shenjtë në Islam, pas Mekës dhe Medinës. Rëndësia e Jerusalemit ka vazhduar të rritet për muslimanët gjatë procesit që filloi me tërheqjen e Perandorisë Osmane dhe vendosjen e mandatit britanik. Jerusalemi, pjesë e trojeve historike palestineze, ishte qytet në cilin gjatë qeverisjes Osmane, liria dhurimi kishin pjestarët e tri feve qiellore. Që nga okupimi britanik i Jerusalemit në vitin 1917, trojt palestineze u përballën me migrim hebre nga katër anët e botës. Me deklaratën e ministrit të jashtëm britanik, Arthur Balfour, në vitin 1917, u dha leja për krijimin e një shteti izraelit në trojt palestineze dhe Jerusalem, i cili llogaritet i shenjt nga tri fet qiellore. Vende-vende në Jerusalem ndodhën përleshje mes ushtrisë britanike dhe arabëve palestinez, ndërsa në vitin 1920, qyteti u bë skenë një kryengritje shoqërore. Ushtarët britanik e shtypën kryengritjen duke përdorur dhunë. Në Jerusalem, ku popullësia hebreje u rrit gjithnjë më shumë, rreth 243 arabë dhe hebrej humbën jetën në vitin 1929, në përleshje që shpërthyen si pasojë mosmarrveshjes mes hebrejve dhe muslimanëve për qasje në murin Burak, apo i njohur si muri i vajtimit. Gjendja në Jerusalemin e kontrolluar nga mandati britanik fitoi për masa kërcënuese për muslimanët. Kështu, me iniciativë të miftiut Jerusalemit, Haxhi Emin El Husajni, në vitin 1931 u organizua Kongresi i Përgjithshëm Islam, në cilin morën pjesë 153 përfaqësues nga 22 vende islame, të cilët kundërshtuan vendimet e shteteve perëndimore dhe lidhjes së kombeve. Pas shpalljes së Jerusalemit si zonë ndërkombëtare, sipas planit të ndarjes së Palestinës në kuadër të rezolutës 181 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në vitin 1947 në Jerusalem u organizuan protesta masive me thirrje të Komitetit të Lartë Arab. Ndërkaq, Këshilli Nacional Hebre, më 14 maj të vitit 1948, shpalli krimin e shtetit izraelit në territorin historik palestinez. Në luftën që pasoi mes shteteve arabe dhe Izraelit, pas shpalljes në fjalë, Izraeli zgjeroi kufijtë në kundërshtim me planin e ndarjes së OKB-s së vitit 1947. Pas kësaj date, Jerusalemi perëndimor kaloi nën administrimin izraelit, ndërsa Jerusalemi lindor në atë të muslimanëve. Në vitin 1949, Izraeli e shpalli Jerusalemin perëndimor kryqytet të vetin, duke zhvendosur parlamentin Kneset nga Tel Avivi në Jerusalem. Seanca e parë u mbajt më 14 shkurt të vitit 1949. Pas krijimit të shtetit izraelit, Jerusalemi ndar në dy pjesë, lindje dhe perëndim. Nga vitin 1948 deri në vitin 1967 u administrua nga dy shtete, Jordania dhe Izraeli. U kontrolluan nga Jordania,
Jerusalemi Lindor u okupua nga Izraeli gjatë luftës 6 ditore në vitin 1967. Jerusalemi, i cili pas Mekës dhe Medinës llogaritet qyteti i tretë i shenjtë në botën islame, si dhe vendet e shejta islame në këtë qytet u shënjestruan nga sulmet e hebrejve fanatik. Denis Mikhail Rohan, hebrej australian, më 21 gusht vitit 69, sulmoi Xhamin Al-Aqsa, duke djegur murin jugor dhe mimberin historik i cili ishte dhuruar nga Salahaddin Ejubi, qliruesi i Jerusalemit para rreth 1000 vjetëve. Edhe krahas rinovimeve të ndryshme deri më sot, gjurmët e sulmit në fjalë ende nuk janë fshirë nga Xhamia Al-Aqsa. Presidenti i Egjiptit Enver Sadat u bë lideri i parë arab që pranoi Izraelin dhe kontrollin e tij mbi Jerusalemin, duke zhvilluar vizitë zyrtare në Izrael dhe Jerusalem në vitin 1977. Rreth 2 vite pas kësaj, në kryesimin e Shubaas, Egjipti dhe Izraeli formosën marrëveshjen e paqes në Camp David. Pa kaluar shumë kohë nga marrëveshja në fjalë, Parlamenti Izraelit Knesset miratoi ligjin për Jerusalemin në vitin 1980, duke e shpallur atë të bashkuar, lindje dhe perëndim, si kryqytet të Izraelit. Këshilli i Sigurimit i OKB-s nuk e njohu shpallin e Jerusalemit si kryqytet, përmes rezolutës 478 në vitin 1980. Këshilli i Sigurimit e kundështoi vendimin e Izraelit, duke theksuar se ligji në fjalë është i pavlefshëm dhe jo detyrues dhe i njëjti duhet anuluar. Kompleksi Aqsa dhe vakëfet në Jerusalem u lanë nën përkujdesin e autoritetit të vakëfeve të Jerusalemit, që vepron nën Ministrinë Jordaneze të Vakëfeve, Vendeve të Shenjta dhe Çështjeve Islame, sipas marrëveshjes së paqes mes Jordanisë dhe Izraelit të nënshkruar në Luginën Arabe. Izraeli vazhdoi me shkelet në Jerusalem, duke mos u njohur rezolutën e Këshillit të Sigurimit dhe duke e shpërfillur edhe marrëveshjen me Jordanin. Më 25 shtator të vitit 1996, hapja një tuneli në murin Burak, apo murin e vajdimit, në pjesën perëndimore të Al-Aqsas, në kuadër të gërmimeve izraelite në zonën e kompleksit Al-Aqsa, shkaktoi reagimin e palestinezve. Në incident që zgjatën disa ditë, u vranë 63 palestinez, ndërsa u plagosën 1600 të tjerë. Qeveria palestineze dhe ajo izraelite, të cilat u takuan në samitin e Camp Davidit, të organizuar edhe njëherë në vitin 2000 në kryesimin e Shubaas, nuk arritën rezultat lidhur me statusin e Jerusalemit. Dy muaj pas samitit të Camp Davidit, vizita që ish kryeministri i Izraelit Ariel Sharon ia bëri kompleksit Al-Aqsa në shoqërimin e qindra rojeve, u bë shkëndija e parë e intifadës së dytë, që zgjati për disa vite, që nga viti 2003, qeveria izraelite filloi të fusë në mbrojtjen e saj kolon hebrej në oborrin e kompleksit Al-Aqsa, ndërsa kohë pas kohë filloi të sjellë kufizime në moshë për hyrjen e muslimanëve. Shumë organizata dhe politikan hebrej radikal bën thirrje që kompleksi Al-Aqsa, në cilin besojnë se gjendet tempulli i tyre, që është rënuar 2 herë, të hapet për udhërim edhe për ta. Organizata për Arsim, Shkencë dhe Kulturë OKB-s, UNESCO, më 18 tetor të vitit 2016, miratoi një rezolutë për mes të cilës deklaroi se kompleksi Al-Aqsa në Jerusalem nuk ka lidhje me judaizmin. Dhe të ndruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të emisionit Bota në Fokus. Faleminderit që na ndoqët dhe miru të agofshim javën arshme në të njëjtin termin. Mirëmbeshje.